Jemi rikthyer, jemi rikthyer yjet mëngjesit për pjesën e fundit të kafeinën DVD në Radio 105.7. Flavio do sigurohet që e keni marrë dozën e kafeinës, pastaj do largohem drejt jetës time modesto mundane. Ndërkohë në fund fare, miq të dashur, kam një personazh tjetër interesant nga ato që ftohemi çdo ditë në kafeinën TV dhe në Radio 105.7, është Albi Sulo, e thash sakt? Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. I cili merret dhe kultivon dhe rrit dhe zbukuron aloe vera. E kemi parë vetëm të këto reklamat e këtyre ilaçeve të çuditshme që janë këto që janë me shitje me telefonata kështu. Por ndërkohë nuk bëhet fjalë për produktin Porti apo aloe vera me kokra, bëhet fjalë për bimën sakt dhe ai ka krijuar fermën e parë vetme, nuk e di si quhet tani, është i vetë. Është Aloe Vera Albania, po është ferma e parë në Shqipëri e cila kultivon aloe bio natyrë. Ok, aloe bio, të më thënë, nuk është të ti përdor vazo dhe hormonë. Jo, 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 në asimë. Aloe për, e mbanë hormonin, apo ka hilet e aloe vera? Gjdo bim, po, aloe mund të bësh hile më shumë se gjdo bim tjetër, por ne i kemi bazë standardeve të Komisionit Europian. Pse, do të që ju eksportone? Bio, po, kemi dhe drejtën e eksportit dhe tani sa po i kemi plotësuar këto standarde, pra ne i kemi zbatuar që në fillim, por është një sër kriterës dhe kontrolës që njifet nga trupat certifikuese. Okej, okay, tani ti e para ne kemi plotësuar kriteret dhe tashmë jemi edhe për jemi për eksport. Po, jemi edhe për potencialin e eksportit ku kemi arritur disa marrëveshje paraprake me kompanitë tuaja. Okej, okay, sigurisht nuk do bëjmë shumë reklam biznesi, mbi gjitha do të shihja nga konteksti i një gjetje origjinale, mbi gjitha vetë punësimi ti, nuk besoj se bën punë tjetër apo bën dhe punë tjetër. Unë fakt bëj dhe punë tjera. Okej. Okay. Por të tjera, disa do të bësh miliarder domethënë, shpejt e shpejt. Shpresoj. Po, vërtet pse do të bësh miliarder? Sa i pasur do të bësh? Me sa lek ti e le lojën? Varet, mendoj që njeriu nëse një punën e ka qef, mund të le llogarinë të shtohet, ndërsa vetë vazhdon jeton jetën duke u shtuar apo duke u forcuar në atë punë. Unë me 2 milionë euro nuk më shifni më në këtë vend, seriozisht. Jo, jo, domethënë se me 1 miliard për shembull ai kolegu im bleu aksione banke, po me 2 miliardë gjysë i ka fare, ju lash shënden këtu të merrni me njëri tjetrin dhe të merrni me regjinë e kafeinës që është brillante. Ndërkohë Albi na tregon pak një herë pse me aloe vera dhe si filloi dhe sa vjeç që jeti një herë? Dukesh sa mendon? Një ko tash sa mendon ti? Sa vjeç? 25 vjeç. 25. Ja 25 vjeç. Po 25 vjeç. Si filloi? Ç'a ndodhi? Çfarë me aloen? Un kam studiuar mjedisore dhe kam qenë që i vogël e pasionuar mbas natyrës dhe gjithë komponentëve okay. Natyror. Faktikisht e kam përdorur vetë dhe aloen dikur, kam pasur një eksperiencë që ka qenë shumë efektive. Okay. I bie me djegje, ku ka qenë? Ç'ka qenë? Po e kam përdorur edhe për lëkurën, po edhe për organizmin brenda, okay. Ka dhënë shumë efekt. Ndërkohë dhe persona të tjerë të njohur tek unë. Po, familjar, miq. Kam përdorur po aloen, aloen në fakt që kemi pas kultivuar kanë qenë një grup aloesh dhe ka rezultuar shumë efektive. Që këtu vendosa ta studioj, ta shtoj dhe gjithashtu investova pak, business. Po, investova pak në pjesën e studimit. Duke investuar kohë, dije dhe duke studiuar, arrita të gjej llojin e sakt. Mënyrën e saktë të kultivuar. Ka disa aloe vera, nuk ka një aloe vera. Me qindra loje. Me qindra. Po, janë okay. Me qindra dhe vetëm aloe vera janë rreth 14 të miratura sipas CITES. Okej. Okay. Nga cilat arritën gjejm llojin më të sakt, llojin më efektiv që mund të përdoret edhe për organizmin edhe për lëkurën. Këtë lloj ne sot e kultivojmë në Shqipëri. Okay. Me standardet bio të Komisionit Evropian, gjithashtu dhe për përdorim brendshëm dhe përdorim të jashtëm. Dhe ka qenë tetë efektive te njerëzit. Okej. Okay. Dhe në qëfë se flasim, njerëzit si e marrin, si e bëjnë, që e ndodhë? Ne shesim... Vazhdojnë ajo varianti i nxjerrjes me lukë, prej gjethja, që po, ne shesim lëndën e parë që është gjethja, nga mënyra se si këputet gjethja, ajo këputet bashkë me një pjesë të kërcelit, duke u qenë një rezervat natyror i gjelit që është brenda. E kuptoj. Dhe gjeli është në formën më të pastër. Pa nuk është mund ta presësh me gërshër kështu jo, dhe të mbaroj. Jo, sepse po ta presësh me thikë me gërshër, ajo do oksidohet më shpejt dhe do avulloj lëndët aktive dhe shumë lëndë avullojnë brenda 24-48 orësh. Që do thotë vetëm po e preve për ta bërë në atë sekond, po, mbaron po. Dhe ne bëjmë një zgjidhje të tillë, për shembull për ato që duan për përdorim individual, për gjitha llojet ne e kpusim nga rënja. Kurse ata që duan ta përdorin për përfitim individual, për përdorim individual, thjesht e presin në copë apo presin atë pjesë dhe përdorin atë pjesë në moment, ndërsa pjesa tjetër ruhet. Okay. Dhe nga kjo mënyrë prerje mund të ruhet gjethja 3 deri në 4 javë pas një humbje të lëndëve aktive, mjafton të rinë temperaturë normale. Okej, okay, ti ndërkohë gjethën e parë të aloe verës shqiptare, ke nisur jashtë, e ke qenë? Po, kemi qenë jashtë. Kur ishte?
E para fare mund të ketë qenë para disa muajsh. Okej. Okay. Kush ishte ky që deshte po digje pra Lovera? Ishte një grua në Portugali diku që është domun grua. Në Portugali? Po. A deshte për përdorim, për kultivim? Ajo deshte për përdorim. Okej. Okay. Dhe pati shumë efektiv, ka porositur prap merret. Qartë, i pash mesazhet, një pjesë janë e pa lexueshme. Është një djalë Ardi. Po, ka ca probleme këtu, dhe në shkuan shpesh, kështu, nga ora 9:30, ka sikletet e veta, ndërkohë një tjetër, në thot, ndërkohë, më pëlqen shumë Alojës, vetëm problemi është të gjëmbat, edhe të rënda filat, të njëtin problem kanë, të gjëmbat e kanë gjithë sikletin, ndërkohë, tani, gjithë këto përdorimet, ka i gam përdorimet, shka më përshtypjen nga djegja, të konsumi, të supa me aloe vera, është... Ka salat, supë në Kore. E përdorin edhe për vakte tjera, bëjnë dhe mbëlsira. Në Kore han dhe krimba, po. Nuk është se janë autoritet shkencor të shihet koreanët. Po. Po, po më thë? Pra, përdorimi është i gjerë. Salat. Si mund ta përdorë salat? Me gjithë gjethe, apo vetëm gjeri për flasin? Varet në loja lojës. Për shumë, një nga lojët më kryesore që ne kultivojnë, mund ta përdorësh edhe me gjethe. Vetëm thjesht i pritën pak zona gjëmbave, okay. Dhe bashkë me pjesën e gjethes. Kurse janë disa loje që shiten masivisht treg, problemi me atyre është pa u futur faktit që shumë herë janë po ti provosh që janë si të sfumuara, si nuk janë, duken si shëndetshme, kur i provon nuk janë shumë shëndetshme, okay. Mbaj një lloj arome, këto janë përzierë me pesticide, për insekticide, me hormone, gjë që nuk sugjerojnë të konsumohen, edhe nga vetë lloja aloes, aloja thith shumë komponent dhe quhet bimfitoremediatore, që do të thotë nëse ti hedh lëndë metale të rënda për shumë, ajo i thith i absorbon vetë dhe ndërkohë i mban bimë. Ti po ta përdorësh atë. Përveç efekteve që mund të ketë pozitive, ajo ka dhe një efekt afatmesëm apo afatgjatë që mund të jetë negativ. E kuptoj. Ndërkohë ka një trend në fakt nëpër familjet shqiptare që kanë të gjithë tani më nga një vazo në shtëpi me aloe për në raste emergjente. Po, kanë shumë që kanë vazo, ka shumë vile që na kontaktojnë, kam aloen smur, çfarë bëj? Okej. Mundohemi të shpjegojmë ku është nevoja, po kjo nuk është thjesht një gjë që shtyp butonin dhe këtë specializimin e vetë dhe po, duke mbajtur me vazo, kuptohet ka anë të veta negative dhe kufizimet e vetas. Që të dojë vazo të madhe, nuk mund të mbash me nuk është thjesht vazo edhe vetë, duke qenë absorbus e vetë vazoja me kalim në kohës lëshon disa lëndë, për shumë dhe është plastika një vazo, po, bisfenol së, që ndryshën nga bimët e tjera, aloja ka një nivel absorbimi shumë të lartë. Dhe do s'do, sa më gjatë rinë atë vazo e përthith vetë dhe... Që do thotë me vazo guri efekte. Duhet mbajtur? Po, do ishte mirë nëse kishte vazo guri. A, e kuptoj. Ose në tokë, zhida me mirë. Po, në tokë, në katë gjashtë, ta fuzim të gryka shënsorit, ta mbushim, ta bëjmë për aloe vera. Ndërkohë, mi që të tashu ka përshmin se edhe ju keni filluar një pjesë, ta keni në i vazo me aloe vera, pyetin një pakë... Ardi në regje që na shkruan, a ka i një vazo me aloe vera, se pas ka shumë pyetje, si mund të gatuajmë aloe veran? Si? Nga kjo që kemi në Shqipëri? Po, nga jo që kemi, masë që kemi në Shqipëri, thjesht i hejë gjëma. Si kemi nga jo që kemi në Shqipëri? Ajo quhet aloe makulata forsk, është lloj shkencor, aloe vera quhet emri okay. Bionominal. Dakord. Pra aloe vera, shkurt. Okej. Okay. Këta aloe thjesht i hejë gjëmbat, ndahen copa dhe përdoret copën salat. Mund t'i nxjerrësh dëmxhelin. Mund ta përdorësh supë, mund ta bësh në mbëlsira, bën siç bëjmë sallatë me fruta, shfutin brenda. Në vend mjaltit hedh xhel aloe vera. Po, ose mund hedhësh sallatë vetëm aloe që është xheli aloes me mjalt sipër. Dhe pyetja e gjithë pyetjeve dhe e çdo vajzë që po ndjek në këtë moment edhe kujdo që ka pak atë grykun e stomakut të gjerë këtu, është për dobësim apo nuk është për dobësim aloe vera? Aloe vera, sidomos aloe barbadense është një nga llojet kryesore të aloeve. Ka një lëng të verdh që në përdorim të gjatë sjell humbje të lëngjeve apo diarre. Dhe mos i futet di sportit domethënë. Po pra, konsumim relativisht të rregullt, ajo sjell humbje të këtyre lëndëve, pra dhe dobësim trupit sepse nxjerr lëndët e trupit. Po, po thjesht i smur, nuk është se je i shëndetshëm dhe i dobët fit. Nuk mendoj që mund si, të jetë, po, nuk është mënyra më e shëndetshme për të rënë peshë, por është një mënyrë nga lloja aloes dhe një mënyrë që mund ta përdorësh. E kuptoj. Ti vetë një për çfarë përdor përveç se për unë kam pas përdorur përveç për plak, për djegje, bile edhe kur jam çar se kam dhe kafshë shtëpiake, për shkak të gjë parë bëhet direkt me aloe dhe mbaron punë. Gjithashtu e kam përdorur edhe për dhimbje të stomakut apo kështu, është shumë efektive. A ka, na pyet dikush, a ka aloe një qasje siç është me ushqime të tjera që ka trupa që nuk e
durojnë, në ka, ka organizme që nuk e tolerojnë. Po, aloe vera ka shumë komponent, shumë shumë komponent mjekësor se shumë bime për frutat tjera, okay. Gjë që tek një gam njerëzish, edhe pse nuk është e madhe, mund të rezultoj alergjik. Personi pa, dhe mund të ketë alergji ndaj mund të japë reaksion. Aloe vera. Gjithsesi në këtë rast është thjesht pikërisht mund të shkaktoj probleme ose alergji dhe pikërisht mund të ndodhë, mesa duket pyet se duhet të ketë pasur në një irritim çuditshëm. Po, ndodh ka raste që ndodh. Edhe ai fërkimi me gjethen e aloes bëhet mbas se ke hapur gjethen e aloes, jo. Gjeli. Se janë gjëmbat ato pastaj që gjëmbat do nehi. Që shkakton kështu. Kam tjetër efekt. Sikletet të ndryshme sa kohë ka ferma? Ferma ka kohë që është kultivuar. Me mbështetje në një organizate, Partners Albania që ka dhënë dhe një fond. Po bërë reklama kështu lirëshëm, nuk ka problem. Ishtë thjesht të organizatës. Jo fitim prurësit, sa ka nga këtë jo fitim prurësit, po nga sa qarkullon, nga 20 milion euro në vit, jo fitim prurësit, po. Nuk e di, po jo, ka qenë mbështetje në ngritjen e kësaj inisiative, dhe të janë kultivuar me kohë, një pjesë janë porositur me standardet që ne kërkonim, pra standardin organik bio. Po i keni porositur nga jashtë? Një pjesë, po. Okay. I kemi padur vetë, i kemi kultivuar dhe kemi arritur të ngrejmë këtë që sot është si përmara për ferma parë me aloe vera. E kuptoj, a ka një specifike geografike që ka një qasje më të mirë, po, një qytet? Po, është shumë e vështirë në Shqipëri të gjesh pikën e përshtatshme. Ne kemi klime zëtare cilja mund son mbjellin shumë bindë. Shumë që është natyrshëm në fakt në një pjesë ande nga riviera. Po pra, ngatrojnë shumë njerëz, po ajo është agave, nuk është aloe, është tjetër gjë. Qoftë okay. Ato të përdorësh për lëkurën, ti mund të bëhet lëkura me kuqe se ç'tjet. Yll. Duhet si aloe vera gigante apo? Po, agave ngjan si aloe, po nuk është aloe. Aloe vera është më e vogël, është më e jeshile. Okay. Ne kemi gjetur një pozicion drejtim nga jugu dhe nga perëndimi dhe është kemi bllokuar anësh me pemë të larta. Kjo gjë ka sjell bllokim masave verore të ftohta. Dhe ka kryuar një si mikroklima, aty është rreth 5 dynëm, e cila i kanë bajtur dhe ka rizikuar gjithë. Dhe ti e kënë Tiran këtë fermën? Po, në Tiran. Ti ke gjithur 5 dynëm të lira në Tiran? Po, në qytet, bashkin Tiran. E kuptoj, qartë, palatin kur do e aplikone për ta filluar? Nuk i dihet. Po nuk na eci me aloe 5 dynëm palati e gjenë firmën e ndërtimit brënda javës të ta zhvilloj si për... Ke palate vërdalë aty? Palate jo s'ka shumë, është një zonë që është me shpirëm shumë, po kam një park sportiv, fusha tenisi, pishina, afer. E kupte, e kupte. Që alohet knaqen po të duen. Qartë, ndërkohë miqë të dashur nëse keni një pyetje të çuditshme për aloen, mund na shkruani në 069-292-646, nuk na gjeni më me këtë mendje dhe mbi gjitha nuk na gjeni më me këtë të ftuar. Cila është vështirësia më e madhe kjo aloe, se ndërkohë shumë infermerët që ankohen për ditë për probleme, ankohen për ditë për gjën hile, konsumatorë, si të dalloj për shembull dikush në shtëpi që aloja ka pesticide është. Po, gjë parë një është aroma, e dyta është lëkura. Çfarë aromë ka një aloe vera? Aromë normalisht varet nga lloji i aloes. Përgjithsi një aloe pa hormone nuk ka erë. Okej, okay, është si ujë. Gjë parë, po, jo. Nuk është si ujë. Gjeli është, okej, ujë s'ka erë në aromë, po, thashë do të thotë për famje, sepse ta vesh gjelin kur gjeli del si ujë. Atëherë aloja është me hormone. Okay. Nëse gjeli është ngjitur i puthitur mirë, është i, si themi ne ka një dëndësi apo një përqendrim të madh, është pak si i bardhë, atëherë kemi të bëjmë me një aloje e cila dukshëm ka kaluar disa procese, por ka marrë disa komponente natyrore. Tani nuk mund ta bësh me sy të lirë ti thua kjo është aloje pastër, kjo është aloje e cila ka marrë hormone apo jo, por mund të kuptosh ka kaluar apo jo disa komponente natyrore. E kuptoj. Dakor, kështu ti probleme nuk ke në rrebesh në një gjë, kështu nuk të ndikojnë. Ndikojnë, ka pasur rrebesh, por duke qenë zonë relativisht e mbrojtur, pjesa më e madhe nuk kanë pasur dëmtim. Nga i ftohti ka pasur raste që është detyruar të vihet një shtresë holl mbrojtje lart, okay. Por nuk ka sjell. A ka një perspektivë për një treg më të madh? Po, ka perspektivë. Ekziston mundësia që Shqipëria le të themi se po ndodh disa kush po kultivon kërmij për Francën, po. Sherebeli, Brinamin, Cako. Po. Ekziston mundësia që shqiptarët investojnë tek. Në fakt aloja ka më shumë potencial se të gjitha këto. Problemi vetëm është klima. Duhet të kesh një uri të durë ti ofrosh kushtet e dura klimatike, të gjesh llojin dhe dista përshtatësh të rrisësh. Pra është komplet jashtë trendit normal që njerëzit janë mësuar të rrisin një kulturë të caktuar bujqësore, është një kulturë që me sa njohun asnjëri nuk di ta rrisin në Shqipëri, di deri diku di ca baza apo jo. Po pedagogët e UBT-s për shkakun? Ndjenin time jo mjaftueshëm. E kuptoj.
Gjithsesi unë nuk është se i kam marrë se cilin për tyre dhe i kam bërë. Po, nuk është se i futën provim. Po. Qatë diti për ajlojën? Nise, një pjesë të tyre janë dhe më burë këta një këshu që... Po pra. Për korupcion, jo shqitën libra, jo tentun pak në tender të vogël. Ishte edhe njëri që nuk shkon të i shkredi për leka, tje kishte vetëm një studente qef, për është histori tjetër kjo. Ajlojë, ka fansa, këshu fansa femra, jo? Në që se mund thush të faqa, femrat janë 98%. 98%, respekt për gosat, do me thënë, ndërko, Gjagja, Thomaj, në shkruante dhe në thoshte, a bën mirë në pleqëria Aloe Vera për konsum? Po tjetër. Ti e di, Gjagja, Thomaj, që nga emri është pak Gjagja këshu, pisanjos këshu. Bën punë për pisanjosët, si është ajo shpreha sa të lidi Gjagja këpusët. Ndërko, prisni, vetëm prisni edhe gjysmë shekulli ndoshta mos i humni shpresat e kafjalën për antarësimin e Shqipërisë në BE-së. Kjo ishte pyetja që bëm ndjekësve tan nga ora 7:00. Pyetja e parafundit për ty. Po. Kur mendon ti vet se mund të antarësohemi në BE? Pyetje shumë interesante. Mendoj që nuk është shumë varësi përveç qeverisë politikave tona, janë vetëm shumë faktorë tjerë që mund ndikojnë në futjen apo jo tonën. Unë mendoj që minimalisht jashtë i kësaj dekade, mund të ketë shanse që Shqipëria të futën bëhen, qo se bëhen do ketë këtë qasje që ka që duhet më bëhen akoma, mos të thjeshtë Europë. Po, ose kështu si që është, ose më e fuqishme. Pra diku me disë 2030-2020-ës. Në basë 2025-ës, në basë mund të shtohen shanset. Ose si që themi ne në gjunë tonë të buku Shqipëria, me kismet. Pyetja e fundit për të është, a u binde që kështë emisioni më i mirë i mëngjesit? Është Aloe Vera i emisionave të mëngjesit? Kam qenë disa emisione për Aloe Vera në mëngjes, kështu që nuk po bëj etiketime kush është më i mirë apo më i keq. Shumë keq. Është një ndër emisionet më të lezetshme që kam bërë për Aloe. Këtu e ndërpresim këtë intervistë, as nuk do të përshëndesim Albi Sulën që nuk u bind që ky është emisioni i mëngjesit më i miri, por sigurisht do rikthehemi nesër 7:00 për t'u përpjekur për t'u bindur që ky është emisioni më i hajrit në mëngjes. Kështu. Albi, të falenderoj dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit. Dhe kujdes me Aloen pa hormone, kemi thënë se 15 vjet burg do bëhet tash që se përdor një hormon. Ndërsa ne do rikthehemi bio, kështu pa hormone, pa gjëra nesër 7:00, po me shumë kafein sigurisht brenda sistemit tonë se kush zgjohet ndryshe. Faleminderit shumë për sot, ha. Puç.